30 e prostitucioni janë shkatruar muajt e fundit në Tiranë dhe në Durrës. Tashmë grupe të drejtuar nga tutor dhe tutore përdorin metoda të reja për t'u kamufluar. Mënyra e re që përdorin rritet e prostitucionit për të mos u zbuluar nga policia është nëpërmjet taksive. Shpesh klientët transportohen drejt hoteleve apo banesave private me taksi. Pak ditë më parë në Durrës është shkatruar një rrit prostitucioni që drejtohej nga Millor, Muçellari dhe Alma H, të cilët gjenin klientë dhe më pas i transportonin ata me taksi në hotele pranë shkëmbit të Kavajës ose në banesa private. Në këtë aksion u arrestuan edhe dy taksistë, të cilët kishin djeni për rjetin dhe pranonin që t'i transportonin klientët. Ndërkohë në 6 shkurt të këtij viti, policia e Tiranës arrestoi 11 persona në kuadër të operacionit Free Taxi. Edhe në këtë rast u arrestuan 4 taksistë, të cilët transportonin klient drejt hoteleve në periferi të kryeqytetit. Taksistët në bashkëpunim edhe me një polic drejtonin rrjetin dhe kishin rekrutuar 7 vajza që ushtronin prostitucion. Sipas policisë, ishin 4 taksistët që transportonin vajzat dhe klientët drejt hoteleve. Në 22 mars të këtij viti, policia arrestoi 6 persona në një hotel pranë liçenit të Thatë në Tiranë. Në këtë rast kanë qenë 2 vajza tutore, si dhe 2 persona të tjerë të cilët bindin vajzat për të ushtruar prostitucion. Policia gjeti në një hotel një vajzë me 3 biznesmen të huaj. Burime nga policia bëjnë me dije se edhe në këtë rast, vajza u transportua në hotel me taksi për të mos u zbuluar. Rrjetet e prostitucionit duket se përdorin taksit për të fshehur gjurmët, por deri më tani 3 grupe janë zbuluar fal përgjimeve. Burime të Report TV-s sqarojnë se kjo ka qenë arsye që shpesh taksit mbahen në vëzhgim gjatë orëve të natës. Policia shpesh i ndjek taksit të cilat largohen në drejtim të periferisë së Tiranës për të zbuluar nëse janë të përfshirë në rrjetet e prostitucionit.